Besimtarët Bektashin kremtojnë sot festën e Sultan e Vruzit, për këtë di do të flasim sot një ditë rëndësishme në kalendarin Bektashian me Zotin Ferdinand Samargji, analisti i besimeve fetare mjeshtë dhe madhë, mirë se erdët një miki i radio televizionit ora. Mirë se e gjithëm. Zoti Samargji, ju osigurisht njëkni shumë mirë besimin Bektashi, po jo vetëm atë. Qëfar do me thënje ka kjo fest për të gjithë besimtarët Bektashin dhe ku lidhe të simbolika e sajë? Atëherë, kësot është një fesë e madhe, e rrët 800 milion besin të arbi mësin ma në bekta e në Levan, gjithë botën. Kuptohet dhe krenohemi mini që kemi kërë i kjetën bëtërorë, bekta të bekta shërë e artë kjo nga një histori shumë atëvetarë pëtërëtike, një ishë i gjyshë bëtërorë sa linja zi dhe të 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 në të me reformat të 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 bërit mundu që sot se lija shetit kërgjusatës botare për këtë ashanë tjetë në Tiran, me se lija të ndodhe sot, mm -hmm. dhe që prej vitit 1924, njësit si në botarorë ku pas komunizmit ka filluar tani njohja e gjithë vëndeve që kanë besimin Bektashian, të kërgjusatës botore Bektashiane, të kërgjushit, po njën edhe statuset e, e uzët Bektashiane në këto vënde, ku ka në tyrbe të kje me i kame, ku ka objektet kultit, mm -hmm. po që janë në shumë, në thuesh, në mbi 31 vendet botës, si po them, pa e vem Kosovë, Magjedoni, Malzi, Bosnë, Hercegovin, në Irak, në Iran, në Afganistan, Tajikistan, Turkmenistan, Afganistan, në Egypt, në Greqi, në Bulgari, në Rumani, në Kanada, Amerikë, ku do këndonë dhe jetojnë besimtar musliman për këta shamë. Uh, atyre, të ashtë, diktaturës të ekur komuniste, ku edhe në këto vënde u prishën tyrbe të qetë dhe me kame, për li, uh, të ka ta në që bëgda po gjallërojtë, dhe po bëhet një fejës tashmë që uh, konturët e saj gjithë një më të përritin, njështë dhe po njojnë vetën besimin e tyre, dhe, uh, si të suash, kote funit, po bëhet dhe lidhe kërgjës shadës, me këto vënde, duke i njohën ata si institucion pëtëror, kërëgjyshën pëtëror, duke i përcilë mesajet, festat, njarjet, eventet, duke marë pjesë të shumë simpozium në ndërkomtarës si që dhe para 2-3 ditëve që dhe ju transmituat. Pra, e, është një fest pra që i kalon për masa tashmë të kombi tonë mm -hmm. për një fest e, 800 milionjes në gjithë botën. Festa e, e vetë Sultanë Vruz do të të ditë arre. e re. është një fest saj lasht, a që dhe historike, për vetë faktin se uh, lidhet jo vetëm me uh, rinlindjen e natyrës, gjallërimin e natyrës, ku është do gjë sëzët plasin, pëmët qelin, kontorot natyra, uh, buskjesha uh, vizionit e kontorot natyrës, e skenografi saj uh, kontorot me një buskjeshe, me një mblësi, me një kënajsi, me një gjësi shpërëtërore, ku gjithë uh, themi, si ku do është vend, që pramë verës si, si një stinë nga më bukur. Pra, këta, pra, rëjën e ka në këtë ditë ku natyra, pasi ka protestuar e me luftën e saj, ndaj ditëve të e të zdimrit, zëmtis të atyre, ajo ka triumfuar dhe sot, është simboli i triumfit të pramverës, mm -hmm. prandaj ndaj edhe quët dita e pramverës, si dita Sultan Ebruzi, e Vruzi, Sultan e Vruzi dit e re. Sultan do sot kërë një gjë më madhe, pra një dit e gëzuar më madhërishme nga gjithë dit e tjera. Por, kjo fest, jo më kotë, Bektashit e ashtë i me 22 mars, uhum. pasi në këtë dit, ashtu si natyra, proteston uh, në mërë dialektike për largime dhe ditve të egrat, të atësartat, të zymët të të dimrit, ashtu edhe në kohën e vëdhesë arabisë saudite, uh, uh, arabe, uh, pikër do të lindi një njeri në 22 mars, që Bektashit e kremtojnë si ditën e njërës për matë shqetori tëre, mama një mamaliu, një njeri që luftoj uh, për demokracinë e jetës. Ashtu si natyra luftët. Po, po shëmë lidhja në fakt mes ditlindjes së imam liu dhe Athere, e kujnoksit pranë veror. Atëhere, që ndronë atë që pikërisht 22 mars natyra rikjallrojët, shpirtrat mm -hmm. rikjallrojët, rin, natyra rikjallrojët, shpirtrat rizë njeriu, por në këtë dit rikjallrojët edhe demokracia për jetën. Mm -hmm. Pikërisht, këj imam Aliu luftoj për demokracinë e jetës. Në atë kohë, në atë mjegullnaj, obskurantiste, të ujëdhese arabike, ku foshtë një afejmë e pëtë linde, therej, ose mbydhe e gjallë, pikërishë këtë tribun, do të luftoj, për emancipimin e jetës, për integritetin e saj, dhe do të arri që të bëj, që edhe fejnë, lufton për lajcitetin, të fejnë, pra luftoj, dhe kjo demokraci, kjo protest ndaj daj natyrës, në daj ditve tegra, me protest ndaj daj jetës mëndzyrë, tirane, të kohës, të ujdes e, a, arabike, përkohen pikërisht në këtë ditë 22 mars, pra ndër Bektashit, e kremtojnë një ditë të madhërishme, si ditë që lidhet edhe demokracijën atyres, demokracia për jetën, integritetën e saj, nërmjet prinsit, uthejsit, shëjtorit, që që dhëtë përfejt e shparajsa, diturisë dhe e urgjësisë për imam maliot. Pa, sot, thuet, në gëzuar, 22 si në gëzuar, ditë linjen e ima maliot. Pra, këtu është kërshetimi dhe këtu ndërthuret edhe historia për të më për transformimin, transfigurimin e natyrës, po edhe historie për transfigurimin e jetës njerëzore. Uh -huh. Për dhe pikërist, kremtohen një se mars. Uh -huh. Sot, kërëgjyshi i botrori Bektashin dhe Aji i Edmond Brahima i mbajti dhe fjallën e ti me rastin e kësaj feste dhe ka përcjel gjithashtu edhe një mesaj të rëndësishëm për pashja dhe dialog. Ju, si e le dhuat në fakt fjallën e ti? Atere, për e gjyshi, ashtu si në simpoziumin që ishte para dhe ditës që ju e të smetuat, përse olë dhe atë që dashërinë duhet në bretëroj që edhe politika nuk në qofë se dojtë jashtë interesat të shëqëris njërzore, jashtë interesat të vendit, të poblet, të kombit, mm -hmm. edhe e nuk është një politikë që <coughs> në dimon në fjallë. <coughs> por, një politikë që uh, nuk qonë në pajtimin, në ursin, në lazërin dhe dashurinë dhe njërzve. Këte kërkoj kërgjyshë dhe sotë, mesajë i ti ishte më do bëthënës, që a i kërkoj nga politika, që ashtu, si që vjen uh, kjo dit me shpresa, me një njallje të optimizmit, ashtu të njallje optimizmit të gjithë njerëzit, të këtë politika në atë parë, që ata të ndjenë, që kanë përgjësin dhe i vëndë dhe i poplë të shtetit, që ata të bashkohen, të gjenë gjuhën, dhe të, të qojnë ashtu si që besimet për cilin të rëndës, rëmonin, edhe ata duhet të gjenë këtë gjuhë. Dhe vetë në mesaj kjo u theksua, por edhe në biseda që kërëgjyshi uh, përsoli uh, bashkëpisedoj me gjithë ambasadorët me turbin diplomatik të, të cilët, uh, ambasadori prezencës e ospërjesi kërkoj, babaj që të ndërhyjë, të dialogoj me ta, mm -hmm. dhe babaj tha që besese kjo ditë do të ketë mbushur me optimizm dhe ata që ta shojnë vetën, ta gjenë dhe ata ta mënyrë në natyrën, ashtu si natyra sot përshojnë një buskesh, një gëzim dhe gjenësi për gjithë jetën njerëzë, edhe këta politikanë duhet ashojnë veden, jo në atë mendimet e me tyre të vetmuara, por në atë bashkim dhe të harmonisë të rëndës e përcjetë dhe besimi. Uh -huh. Me rrasin e fesës, ndërko, keni pritur gjithashtu edhe personalitetet të tjera, si që ishte presidenti vendit Zoti Meta, Zoti Basha, kretarja e Lëvizje Socialiste për Integrim, Zonja Krye Madhi. Mesajët e tyre në këtë ditë, si i patë? Uh, Mesajët i kuptim plotë që i presidenti Republikës, i cili kërkoj që kjo ditë e madhe, që në gjallë natyra, që në gjallë shpresë e optimizëm, të në gjallë e dhe shpresë edhe për shqyqinë tonë, edhe për vendin tonë, edhe për vetë politikanë tanë. Dësa Zoja o krej në pyti që drejtuan, ajo është që protesta do tjenë si që protestohen natyra, si që protestohen dhe ku do edhe, edhe imam Aliu që doli për një rullësën vërtet, dhe ajo më ndonë që protesta do të jenë ata dhe vetë degje jo, e mandatet ajo është një degje e dashëri për komin. Pra, ajo kërkon një zhvillim uh, në mjetë protestave që shokirin e zore, uh, shokiris tonë, shokiris të ecë, uh, nduke pasur prasysh që protestat diku të bënë qojnë uh, në një vetë përmisim, vetë, uh, si uh, të tuash, të zgjithës i problemet uh, të ndryshme që ka vetë vëndi shokiria. Mm -hmm. Sigurisht që kjo është një ditë e rëndësishme, besoni se do të shërbej për të reflektuar edhe për politikanët duke marrë në konsideratë dhe situatën në ngërqin politikë në cilën do dhe të në këto ditë. Më të themë që kjo ditë pa tjerë ka ndikuar se gjithmonë sa to që janë u tejes për sëri dhe ata besojnë në zëtë mm -hmm. dhe ata kuptojnë që vetëm dëshuria dhe zëria. Jo, është një element i rëndësishëm në pak, sepse dhe në të gjitha protestat e opozitës, në fund të gjitha fjalimi, liderët politiki kanë bërë thirje zotit për besim në të, në pak për gjithë shqiptarët. Në ajtë më tepër, që kjo ditë e ma dhe e shetë e zotit, që është një ditë nga më të rëndësishmet, është një ditë që e kremto rrët 800 milion njërës në botë, dhe ata shohen në këtë ditë një optimizm, një, një, një n kanë artikuluar diska nga mëndi nga mëndimi që vetëm një bashkëpunim mjë sëtyre, vetëm nështëta një uh, dialogim nështëta nështëta për kushtet mundet mëndësjet, por vetëm në njëra forma që duhet gjindet, uh, këte kështë në gjallë kjo dit, ashtu duhet gjendë ata uh, një bashkëpunim, një shpres, një mentalitet tjetër që ta vet vet protesa, vet të ashojnë vetë këto ndryshime, vetë të protesta, vetë të njëjarë që kanë redhë për vitës në komin tonë, në vendin tonë, uh, duhet që për sëri sajmë që uh, kjo ditë do t'i uh, bëjë që t'i ispirojnë diska më të mirë mm -hmm. nga gjene e sotme. Mm -hmm. uh, Zëti Samargji, si kremtojët festa e Sultanë e Vruzit? Ka një ritual që duhet ndjekur cilat janë elementet kryesorë? Po, uh, festa e Sultanë e Vruzit ka filluar me ditë nga besintarë më simonë Begdeshi ku do në gjithë botën, në përty ty për tegje me kame, ata uh, ka marrë pjesë në ato ritualit e tyre, ku dëgjojnë atë hadikan, lezojnë hadikan, lezojnë ato verpat e kopshnit mirëve, ku ata mësojnë me jetën me vujtet e profetve, me shemën e tyre, se si ata kanë uzuar në jetë shokjeri njërzore në kohën, në vide, në dekada, dhe prej aty, ata sot në këtë dit ka nartë të të, të brumosë, si situash me atë dashurin që kjo dit, duhet që ata të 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 mendimin për të kuptimin që shpresat tjetë ajë që t'i utheki, që dashurje tjetë ajë që t'veproj, që mëndimi tjetë ajë që t'i bashkoj. Pra gjithë ta e kanë të, të predispozitën e një kuptimi tjetër që vinë marrë pjesën e ceremoni që e dhejtoj kërëgjyshë botërë është e të t'i agji dhe dhe babajt më mërahimej, një vetëm për besimtarë mësë më bektashian, të kombi tonë, ku do këndonë këtu pranë mm -hmm. në Balkanë po për gjithë botën, pasi a indikjet e mesajsh, që ofë në rëmjetet nga të e televizion e qoftë dhe në për internet, ku ata dhe gjithë e përsjelin, e përksejnë dhe dhe gjojnë në gjithë vendë ku ata ndodhen. Dhe pas saj, të gjithë pesimtarët shkojnë dhe takojnë Kryegjyshin, gjyshin, marrin urimin e ti, uh -huh. dhe në këtë kohë Kryegjyshi, gjyshi, për posë asaj që i uronë dhe i bekonë për ditë më të mirë, për shpesë më të mirë, për një optimizëm më, më të avancuar, më të Uh, një jetë më me shpresë, më me shpres, gzimë, më me gzim, optimizëm, a i je pësot nda në ty, nda në kërgjushat, si simbolik, nda në dy shishe të vogla, uh, që janë njëra me shërbet, që e mm -hmm. përsimikon e, e pranverës, mm -hmm. dhe një tjetër me qumër që përsimikon vazhdimësin e jetës, e njësën nga libret e vjetër që nga të rati e që si si më vrudi, do e të të isa fëmijë dhe fëmija u gjindë, pasaj që ishë shpëtuar me dërgishtat një në shërbet dhe një më altë vazhdim, pasaj traditet hershme, uh -huh. bek si uh -huh. të ashtë si simbolik, ndajnë të shërbetin. Pra lidet në rite tradicionale. Po, po, dhe në shtëpi, në, në familje pasaj, kras për kurbanin që duhet bërë, sot një kurban pa tjetër, që kurbanin mund nësjetë vetëm një dash apo një qinjë, po mund tjetë dhe një gjelë pulle, një pulle me afton që duhet bënjë një kurban uh, si respekt dhe kryu si jësis kreatorit cilit ne jemi. Dhe pasaj, uh, gatuat një bërë, kras dregës, uh, simbolikë dhe është bëregu, uh, me 12 loj hithrash, apo lakrash si quen, uh, uh, të cila përfisnikojnë 12 imamët, klerikët uh, besimtar Bektashian të hershme, të dhe aty futet e legu. Por duhet të them që legu nuk është një tradit bektashene, aspak, uh, por ajo ka ardhë dhe që nga paganizmi, dhe si duhet ka gjedur është privilegjuar në këtë bërek, pasi njerëzit duko njësë nga vetë natyra e jonë, nga vetë historia e jonë, që e, shkonin dikur në malë të të morin, të më të lashtë, më të, lasht, të parë në botën, në dhe, që ishe malë të morit, si që pranon dhe historiografia moqë me kreke, si shtotë, skili në skilin e vebër për me të e lidhur në faqin 538, kur ju shkoni në tokën e dodonës sipme, atje ju do të gjeni temë në mëllos se që është. Pra është Dodona e sotën, mali të mordë i sotën. Pikërisë ata shkoni për gjithë fatin, dhe kjo e shkoni të e këta gratë, gratë që që ëshin, që ishën profetesat e tempove, që uh, veshën nga gjithë bota, që nga vise i liris, skandinavis, e kudo, për të mësuar, për, uh, si dhe përvijote fati uh, i jetës të tyre dhe pikrish nga kjo të pagane, njësit edhe tani e vende lekën bërek, në atë që ndahat me, me pjesë të barbartat bar, pjesëtar, por edhe për, për shtëpit, uh -huh. se mund i bërë dhe shpis mirësia fati. Uh -huh. Mund mos i bërë një pjesëtar, po i bërë shpis dhe thua të shmisia shpis. Vazhtonë kjo të dhe në këtë drejk të sot, me ku gjithë njës janë shtruar sot, gjithë mësliman, bektash janë, po qiftojnë njërës të besime tjera që e këtërenet traditë është se Shqiptarë gjithmon fene ka pas një identitet si një bashkim. edhe jo, jo përqare, të mamë e shpreja e pasko shqiptarë, e feja shqiptarë, shqiptarie, pra gjithmonë një njësë dhe kjo motivon me shumë dhe atë e dëshuri dhe atë më për pashtë të gjithë besimeve që e në këtë drejtë të sofrës Bekta Qiani që shtërë sot, kras kurbanit, është bretë për bërek, edhe i leku që përsekton fatit për vidin e ashtëm. Dhe këtu përmbyllet edhe rituali i festimeve, apo jo? Pasaj, të gjithë besimtarët, mës diteve, organizuat një dark, kjo bëhet e organizuar në serinë e kërgjushatës, në tejkje, në tyrbe, në, në mekame, ku gjithë besimtarët marrin pjesë pra, në atë pra ditë që ata kemtojnë për ndertë të ditin si mama liutë. Pa mërësi se kjo lidhët me demokracinë e natyres, pra ku natyre gjellohet, zbëgërojët jeta, konturët e saj vizioni i pranvers, fladit shdo gjë, edhe shpirtin një riut, pasi nuk ka vetëm natyra në këtë dit, gjallohet gjithësia, gjallohet gjithë gjallesat, gjithëmon edhe gjallohet dhe shpirit dhe mendimi një riut. Sigurisht që harmonia fetare në Shqipëri është ajo që është elementi më i rëndësishëm me së besimeve tona fetare. Keni pasur sot urime edhe nga përfajsues të tjerë të Po, sot kanë qenë gjithë dhejtusit titularët e komunitetet fetare. Më fani, erdi krypeskopi i kisë ortodoxe që fali Shqipëris, profesor doktor Anastasi, erdi krypeskopi i komunitetet Shqipëris, i riu që është gjithë orisia tjenë altë, Gjubia Pahiu, erdhe ambasadori se lisë shetë të Vatikanit, që është me selinë Tjeran, pra erdhe nga gjithë komunitetet fetare. Pra është një unitet që vion të rruar. Po, po dhe, dhe më bukra ishe se dhe ata bashkarisht në unitet në vizitët që kënë kërgjushat, ishte një moment shumë bukur ku edhe gjithë ambasadorit të bashkimit të Europian, edhe titullarët e klerit të besimit fetare ndryshme, dushme, bë një posë dhe thanë që shtu si jemi në të bashkuar, duhet bashkuar dhe politika edhe i kërkuam baba që kë t'ja përcili mm -hmm. këtë mesaj, me dëshurisë që e kam pektashanët, me rësi dhe mjësi. Mm -hmm, një mesaj vërtet i rëndësishëm. Për më të pak më herët edhe simpoziumin, ka një njëndër eventet më të rëndësishme, qëfar mund temi disa elementë të ti? E, simpoziumi që u zhjullua në datë një që është bërën traditën kër isha të zbëtore pektashanët para ditinë e sësultane vruzit, ata të kërmëtoj të, të, të organizoj një simpoziumi pesmarje të historianve, mm -hmm. të teologve, të drejtuzive të komunitetet fetare, që në këtë simpozium për shumë morën pjesë Rizi i Malitzi, Refat Fejzic, mori pjesë kërëtari ku vëndë të Kosovës, profesor doktor Arit Sinani, mori pjesë kërëtari ku vëndë të Kosovës, profesor doktor Arit Sinani, me profesor nga Turqia, nga vend të Arape, nga Kanada, nga Amerika, të këto, dhe përsollit mesajin se simpozijumi ishte bektashizmi në Balkan, roli i ti në Shqipëri dhe sfitat dhe përbadhe me sfitat të ardhës. Dhe ashtu si shpektashizm motivon atë privilegjë të cilë në e pasedon në emrat të sajtë devizet madhe që ka që e, devisa profetë Muhammed që është pra dhe nuk ka fe, bektashizme e motivon më mirë dhe me shumë se ku shdo shdo gjë tjetër. Dhe e, du të dini që bektashit gjithmonë, shdo për më qoftë fetare, qoftë komtare, qoftë sociale, shohërore, ata njësin me hymë në komtarë pra motivojnë atë që ka kanë ideuar, idealizuar vetë u thejësit e, e këti besimi botëror Bektashian, si që ishin vlezë frashri, që ishin më hipë në zënës të baba lushit të tegjës të frashri të gjyrokasës, që i duuan Bektashin, e shqiptarizuan atë, edhe pse erë një besim nga vend e largë, e shqiptarizuan dhe përsonën atë mesasht të madhë, atë devis të madhe që pa dhe nuk a fe. Dhe duke qenë se ata mbrujtën këte, dhe bektashizmi, si që ka lutë një rol patriotik, komtar, adetar, në ko, kur vinjesh në pikpyt e eksistenza kompiton, bektashit i ishën për balë, teki dhe të tërpë të bënë, si e sua shtëpit e komitve, e gjithë njëzëve që luftonin për liri dhe përmërësi, po sot bektashizmi është një nga faktorët, dhe dhe minus, që vazhdojnë të farktoj gjithë një më shumë, atë harmoni, atë tolerancë, atë unitet, që rralë dhe është një thesari matë që ka komi dhe popullu jënë dhe bektashit e në ata si avangarda për t'i bashkuar gjithë besimet dhe e shofim për si një promotor të lëvizje se jetës të dinamikës a e. Mm -hmm. Falimderit, Zotisa Margji, për këtë biset, kënajsi që u kishim në studio. Falimderit dhe ju. Jo.